Profeti Muhammed ka qenë një person që e donte më shumë se çdo kënd tjetër nga njerëzit e tokës. Ebu Bekër e ka pas emrin. Ebu Bekër. Kështu ka qenë emri i tij, shoku më i ngushtë, besniku më i madh i Islamit mas profetit Muhammed alayhis salam. Dashuria jon është një pikë në oqeanin e dashurisë që ai kishte për profetin Muhammed alayhis salam. Se ka pas për problem asnjëherë jetën me rrezikue dhe me dhon duke mbrojt Islamin dhe profetin Muhammed. Kanë qenë njerë në Mekë gati për ta vrarë profetin ton, e kanë rrethuar qapën e mallnueshme dhe kush u mundu më shumë me godit, dhe Ebu Bekri e ka pas shpinën afër. Kur i kanë thënë që po e godasi shokun tënd, para profetin Muhammed alayhis salam kur kishte shpall profecinë në Mekë që e torturoheshin ekstremistësh. Ka dalë ashtu siç ishte me rrobat e shtëpisë që rin personi. Thojnë s'ka veshur as kpucët zbath nga nxitimi dhe është fut në mesin e një turme të e gërsuar për ta godit profetin ndoshta për ta çuar deri në tekë. Nuk ka pas as një sekond frikë. Është fut midis turmës dhe ka thonë ataqtuluna rajulan an yaqul rabbi Allah. Tha e doni me vrarë një person se ka thonë Zoti im është Allah. Çka ka bë? Ka besu Zot, ka besu Zotin e qiellit dhe tokës. Është fut dhe ka filluar me e mbrojt. Ato e kanë lënë profetin Muhammed alayhis salam, edhe kanë godit pa mëshirë Ebu Bekrin, sa kanë thonë mbrapa sudallote ku e kishte fytyrën dhe ku e kishte kokën, ku ishin sy i fryrë në të gjitha anët dhe i gjakos. E kanë marrë dhe e kanë çuar në shtëpi duke menduar 80% që është i vdek. Ka dash i madhi Zot si ishte godit ai shumë sa të ndrodhe jetë. Nana vet ke koka. Dhe kur e ka pa që po i vdes fëmia, është ndje normal si nana për fëmin. E ka prit. Derisa në mënyrë graduale ai është ka armë vetdije. Ebu Bekri i madh i Islamit, besniku i sinqert. Sa ka hapsyt? Nana vet ke koka. Njerëzit e afërt. Ka thonë, sa ka hapsyt? Tha, vend me thonë si jam, që tha mjeku, çfarë tha doktori, si ka thonë? Ka thonë, si është Muhamedi? Ka thonë, nëna vetë, atëherë akoma si ishte bo muslimane. Ka thonë, a Muhamedin kërkon që ai u bë sebeb që ti u bëre kështu? Tha, pasha Zotin e madh, që zbon në dy. Nuk do provoj ushqim, nuk do të pi asgjë, derisa më tregoni ku është. Derisa unë çohem dhe ta takoj, kur ta shikojnë sytë e mi atëherë do bëjmë mirë. Ebu Bekr. Dhe janë detyruar si profetin këtë kohë ishte fsheh. Edhe ja kanë tregu njerëz besnik se ku është, ka shku dhe e ka pa dhe e ka përqafu. Pastaj është kthy edhe ka vazhduar jetën. Pse e thash këtë? Për dal nga ajo që desha me thonë. Ky Ebu Bekr kur ndron jetë profeti Muhammed alayhis salam, hyn dhomën e vajzës vet Aishës, edhe e zbulon fytyrën e profetit. Profeti kishte ndruar jetë. Kishte shku ke Allahu më ndushëm shumë më mirë se ç'ishte në këtë botë. Siç e ka rrisë çdo musliman dhe muslimane, shkon më mirë kur vdes se sa ç'është në këtë botë. E vërtetuar me tekst kuranor, wa ma indallahi khairun lil abrar, çfarë do gjeni ke Zoti o njerëz të mirë është më i mirë se ai që lat në këtë botë. Dhe imagjinoni tani më i miri i krijesave Muhamedi alayhis salam, xhennet e gosti. Kjo me tekste të qarta, jo biseda kafesh, as kafenesh. Ja ka zbulu fytyrën se e kishin mbulu, ka thënë tip të hayyan umaytan ya Rasulullah. Tha i bukur shumë, edhe i këndshëm dhe i mirë ishte gjallë, kështu të pas ka boj madhi Zot dhe tani që ndrove jetë. Vdekja që e kishte caktuar Zoti i herë për krijesat ti e kalove e gëzovsh xhennetin. Ka dalë në xhami dhe njerëzit ishin merakos, normal. Ishte dhënë lajmi bashkëshortja vet kur ndroi jetën profeti alayhis salam, e ka pas në krarorin e vet, e ka ulë me ngadal kokën e profetit, edhe ka dalë, ka hap derën e xhamis, ka thënë mate Rasulullah, ndroi jetë i dërguar i Zotit, ndroi jetë i dërguar i Zotit, dhe xhamia ishte plot merak, ishin në stresin çfarë do ndodhte me profetin, direkt e kanë filluar gjithë xhamia të qaj. E njerëzit ishin informuar dhe Ebu Bekri nuk ishte në atë çast në xhami, ka ardhur dhe ka hyrë dhe ndodhi kjo që thash, tipte hayyan umayda ya Rasulullah, i këndshëm dhe i bukur ishte gjallë, kështu të ka bëu Allahu dhe tani që ke ndruar jetë. Ka hyrë në xhami dhe njerëzit ishin në stres, ishin të merakos, ishin në merakun e madh se profeti alayhis salam kishte ndruar jetë. Dhe gjithë qanin.
Dikush ishte mërzit, ishte mbyll në vetveten e vet. Omeri radiallahu an, kollozi i madh i Islamit, besniku i madh i Islamit, thoshte mos më thot njëri që ka vdek Muhamedi se unë do ta nxjerr shpatën dhe ta godas. Kishte kaluar në ekstrem mendimin nga dashuria e madhe që kishin për profetin Muhammed alayhis salam dhe giganti i madh që quhej Abu Bekr, që thash e rrezikoi jetën se kishte problem me vdek për dashurinë për profetin, por dashuria dhe dituria për sunduesin suprem të këtij universi kishte te i kaluar dashurinë njerëzore. Erdhi në xhami dhe shkoi në mimber xhamis. I pa njerëzit që ishin stresuar, ishin mërzit dhe pa dobësi në kuptimin themelor të imanit tyre dhe pa që ato për çastin kishin kaluar më shumë në gjendjen emocionale se sa në gjendjen racionale. Pra më shumë gjykojshin me emocion se sa me mend e logjik. Islami është feja e pastër dhe e madhe e logjikës. Hypi në mimber xhamis dhe ka thënë një fjali të famshme që mbeti në historinë e madhe islame. Ishte në fakt ajo që kishin bërë gjithë profetët përpara dhe njerëzit e sinqertë që kishin besuar Zot. Gjithë profetët e mëdhenj, gjithë njerëzit e sinqertë e kanë pas lidh shpirtin dhe zemrën me të madhin Zot i qofshim atij fal. Kuptohet dikush më shumë, profetët më shumë, dikush më pak. Edhe ne akoma më pak, po i qofshim fal të madhit Zot e besojmë atë, aq sa besojmë, besojmë tamam. Ka hyrë në mimber xhamis dhe ka thënë: "E juhan nas, o njerëz, men kana ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeden qad mat." Tha kush nga ju që ka mërzit kaq shumë dhe besoi Muhamedit dhe filloi ta adhuroi dhe të bëj kështu, Muhamedi vdiq. Drejt. Xhamia shtanget. Lotët mbesin faqe. Gjithë njerëzit shikojnë Abu Bekrin, njeriu që ai kishte dashur më shumë dhe profetin në të njëjtën kohë nga njerëzit zotë më shumë njerëz se Abu Bekri. Ai po thoshte me gjuhën e vet pas një lloj problemi që Muhamedi ka vdekur. Dhe lotët mbetën shtang dhe shikonin Abu Bekrin çfarë po thot. Edhe ai tha gjën e madhe islame. Kjo e them këtë me shpjegu e me i thon çdo njeriu që na dëgjon për vërtetësinë e Islamit, për t'u sqaruar njeriu që melon njerëzit e me u marr me atë që i dha jetë. Tha men kana ya'budu Muhammeda, tha kush Muhamedin adhuroi, vdiq Muhamedi. Wa men kana ya'budu Allah, fa inna Allah hayyun. Tha kush Allahun adhuroi, tha Zoti jon s'ka vdekje, ai s'vdes kur. Edhe raqet si janë xhami. Edhe tha ajetin e Kuranit: "Wa ma Muhammedun illa ar-rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul." Tha Muhamedi është vetëm i dërguar. Sa dërguar ka pas përpara tij? Qofse ai vdes dhe ju ktheheni nga rruga islame, Zoti nuk i bëni dëm. Zoti don njerëzit që e falenderojnë. Omeri që thoshte mos më thot njeriu se ka vdek Muhamedi se ka shku si Musa i 40 ditë foli me Zotin dhe të kthehet. Thot kur e dëgjova këtë ajet, sikur e dëgjova për herën e parë. E kështë dëgjuar me 10 me 100 herë, po emocioni i madh që i kaploi. E harun anën racionale, logjike, kuptimore islame. Dhe e thash këtë, ju begatofti madhi Zot për të tregu madhështinë, për të tregu fuqinë, për të tregu vizionin, për të tregu që ne adhurojmë sunduesin e madh gjithësisë. Muhamedi alayhis salam, Isai apo Jezusi, Musai, Ibrahimi, Nuh, Ademi alayhis salam janë profet. Dhe u mbyll këtu jo zotra. Kur farë cilësie hyjnore se kanë pas, kanë qenë njerëz si puna jo. Kanë pas nevojë për ushqim, kanë pas nevojë për pije, kanë pas smundje, kanë pas lodhje, kanë pas dobësi, kanë pas tmeta, si gjithë njerëzit. Kuptohet më të përsos moral dhe të mësuar vetë nga Zoti i gjithësisë, drejt për drejtë nëpërmjet Kur'anit Xhebrail.